Zonja dhe zotrin, mirë se keni ardhur në Gala Show Sing My Song. Dhe vetëm për ju, ftojmë moderatoren Genta Cana. Mirëmbrëma gjithë shikuesve. Faleminderit publik, faleminderit për këtë atmosferë të mrekullueshme që jeni tu e bo sonte këto në emisionin Sing My Song. Mirëmbrëma edhe një herë, faleminderit që keni zgjedhur televizionin tonë që të argëtojë një sonte. Emisioni Sing My Song është formati më i ri televiziv në mediat tona. Ky emision përmban do të thotë shumë prezantime të këngëtarëve, cilët kanë lënë gjurmë të thella në historinë e muzikës shqiptare. Emisioni Sing My Song i dedikohet gjithë atyre që kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm gjatë jetës së tyre në tregun muzikor shqiptar. Gjithashtu që kanë lënë gjurmë të thella në historinë e muzikës. Faleminderit edhe njëherë që ekzistoni, faleminderit edhe njëherë publikut për atmosferën e mrekullueshme që janë të bërë. Brenda një emisioni të Sing My Song, ne do t'i kushtojmë rëndësi prezantimit, si dhe historiakut të këngëtarve. Gjithashtu, misafirët që do t'i kemi këtu, do t'i këndojnë këngët e ati që do t'jetë ylli i mbrëmjes në Sing My Song. E ylli i Sing My Song për sonte, do t'jetë i madhi Afrim Muçiqi me yjet. Ma tonë detit
Këtu në studio numër 2 të madhin dhe protagonistin e sonte Sing My Song, Afrim Muçiqen. Mirëse na ke ardhur. Mirëse u gjeta. Afrim, çka është kjo puna jote, krejt rënqeta më ke bo. Me këtë muzikën tonë, që kështë këto këngë janë të paharrume definitivisht. Edhe kanë që, milion gjurmë të fella. Unë mendoj që mas pare duhet me përgëzu ty dhe gjithë stafin që kanë bo organizimin e këti evenimenti. Sepse mendoj që ka pas nevojë ka herë që të bëhet një mbrëmje e këtill, sepse jemi lodhur me ata playback, me ato CD, me ato qëndrime, konga që thonë falso. Po mendoj që bio që... tamam live edhe mendoj që edhe për publikun ka më shumë një surprizë për këtë fund vit, edhe besoj që edhe ju opera edhe kolegëve të tjerë që së bashku me juve të bëjnë evente të tilla sepse mendoj që ka kaluar një po kalojmë nga një epokë. E tjetër në një epokë tjetër për arsye se më herët s'kemi pas ndoshta mundësi teknike që të realizojmë këto emisione, mirë po fort zotit tash kemi studio të mrekullueshme çfarë është kjo, edhe mund me bosan të tipa. Për këtë arsye afrim ne kemi marrë edhe iniciativën ta kemi një emision të formatit të tillë, pasi që këto pyetjet klishe dhe muhabetet klishe më janë bë bosë, e dim krejt çka ka bë Afrim Muçiqi, çka kanë bë kolegët e tjerë, gjithatë këngun e po shkoj vish me një prezantim të vogël për Afrimin. Afrimi do të thotë si që dim gjithë është këngëtari, një ndër këngëtar më të preferum do të thotë të muzikës tonë shqiptari, cili ka dhënë shumë nga vete e ti. Jo mbo gjithsej 33 vjetë karierë të Afrim Muçiqit, po alo do këshiri, Afrim, me kemë bajt vetën. Bravo! Spoj një ato të notës, është ditës. Me që Afrim ka fillu me krejt diçka tjetër, do të thotë jashta muzikës, ka përfunduar pra fakultetin e shkencave politike, po që shurë zotit nuk kam bejt në politik, po në muzikë që neve me na adhuru arktim dhe atmosferë gjithandej, sigurisht. Afrimi e ka trashegume, do të të edhe muzikën prej familjarve të ti, e dalja ti e parë në skeni, ishte në vitin 1984, dhe që nga ajo ditë njëhet vetëm për sukseset e ti dhe këngë të cilat kjo i ka realizuar, mega hite që ka më shumë se 15 albume, gjithsej 350 tekstet këngëve, dhe sigurisht është lider i koncerteve, se po e shohim jo plini as benzina, po definitivisht Afrimi është ai që ta ka atmosferën. Edhe një gjatë të tillë, edhe një gjatë të tillë. Faleminderit publiku. Edhe një gjatë që vlen të theksohet për Afrimin, sepse në shumicën e rasteve me Afrimin kemi pas muhabete të thotë për sportin më shumë në përgjithësi. Sa Afrimin e lidhë dhe se ka qenë një futbolist, ish futbolist dhe tëtë, në kohën e ti, cili ka luajtur prapër Lapin edhe Gjilanin, ku ka fituar dhe shumë trofejnë atë kohë. E mërtet. E ke majt vetën, Afrim, me vitalitet, me krejt, halal. Faleminderit, unë mënej që e kom thonë gjithmonë që sporti dhe kultura e më la motër, kështë që nuk kisha me dalu, kom fillu si futbolist, po spata fatin që tash, bëj karirë. Tash, futbolli edhe shkencat politike, apo na bëjnë ja, një ajo, dëshëtim me këtyre dyja? Ato e kom njëmë për pleçni, se se kom njëtë më marrë me politikë, se më në ngërdit këta politika e tonë. Kështë që spata fatin futbol, për shkak se psova lëndime, edhe kështë që e zgjeda muzikën, ku i falenderoj gjithë ato gjelenatat cilat nga kam përcil me vite, vite, mu së bashkë më grupin një dhe gjithë kolegë dhe kolegët tjera që kemi mënu bashkë. Afrim, këthejemi në ko, para 33 vjetëve. Tregom si ka qenë dalja jote e panë skena, ke pas trim, të nga, kusht tha, hajde bënu këngëtar se po që ku e ka zoni? Ka fillu krejtë rastësisht në shkollë, të pëmënej, vitën e partë shkollës të mesme, një ditë shkollë, ku fatkeqësisht në atë ko, e dim, fare mirë, sepse i përkasa asoj gjeneratë, fatkeqësisht që nuk kemi pas jetë kulturore, po jemi organizuar, ashtu qysh kemi pas mësi të organizohemi, edhe ditë shkollë, edhe unë i arkëtojsha shokët e mi në për bankat shkollës, ashtu në për karike, në për tavolina, edhe bënd të dita shkollës, edhe më therën, e thash jo, nuk vi, në që se nuk me ish një nishat, se kom pas notat të dopta në atë kuën në shkollë. Edhe kështë që atëre dashti zote që mi përmisun notat edhe më dha një kuraj e kështu pak më ndryshe, pas ta i shkohë në koncertin e parë dhe ka qenë një trem e jatë zakonësha. Sepse ne gjithë
nuk i flasin të vërtetën, thonë jonë s'kom pas tremë. Jo, është shumë e vërtetë që kom pas një tremë shumë madhe. Mirë, po dashë të zotë që... është i raporti, po del para një publiku në shtab. Përfundimisht, edhe madha zotë një fuqi, edhe kështë që fillova, edhe dan nga darë gradualisht, pastaj fillum me PDM në Shoqërinë Kulturore Artistike Alea Jeti, pastaj erdha në Prishtinë në Shoqërinë Kulturore Artistike Rilindja. Në atë kohë, do më thonë, ka qenë ndikon vitit 89, kur veçin masat e dhënshme atëherë në Kosovë dhe e uzurpun televizionin e Prishtinës të atëhershëm. Unë në Shoqërinë Kulturore Artistike Rilindja, bona prova dhe sflajta 3 ditë pe gëzimi që këmë shku në televizion me gjeru për vitin e ri në atë kohë, kur qona më nxez, gjitha ato gazeta pak sa kanë qenë, të të fynë masat e dhënshme në televizion e Prishtinës dhe Skadit. Ajo ka qenë një shok edhe një goditje shumë e rëndë për karjerën të me. Mirë, po fal vullnetit që këmë pas, timin, familjes, pastaj edhe të shokve, nuk jo më dalë edhe kështë që darë nga darë më ndej fillun ato emisionet e videokasetave, para prakesht në atë kohë, do më thonë, kujtohet fundi dikon mesit të 89-ës, shkum në një koncert në Slatinë, këtu në periferit Prishtinës, edhe unë i zhjolla dy kongë. Do më thonë, mori vjollë sa që qelë në saksi dhe për i bjene rara e të zeza. Mirë po, gjatë pak para se më villu koncerti, vjen atër sigurimi shtetënori ish sistemit, edhe thotë që kjo kongë është nacionaliste dhe zbonë me këndu. Nuk e ndodhë të datë. Mirë, unë fillova, zdesha vetëm dy kongë. I këshë mështru, mori vjollëca, më këthem publiku dhe në eru në prapë mori vjollëca. Më këthem publiku dhe në eru prapë mori vjollëca. Dikurën se pësë asë një edhe filloj për i vjenë era ratë të zeza. A ka që e ndalë publikun. Bravo, bravo për guzimin, bravo. Pastaj, ka isha i ri, edhe nuk i dinja pasoja, sinceresht. Pastaj ka qenë Indiri Bedriqi Taku, i cili ka qenë si organizatori i Shoqërisë Kulturore Artistike Rilindja, edhe thëtë më stanin të se t'i kokën ideali guzim shumë, i se për këtë sistemit edhe policisë të të merë në unë me ta. Dhe më shpëtoj për i matë keqës edhe kështë që përfundoj dikunja 4 hera apo 5 hera këmë këndu për i vjenë era ratë e zezë. Qëfar fatë edhe qëfar guzim, një Eduard Rogiti shumë të madhe për Afrim Luqicin. Afrim, një pytje. Me të këtyn ko, a kështë pas dëshirë me qenë, mëse kështë pas lëndimin, do tëtë, një futbolist profesionist, pavarësisht situatës, po jëmë të të folë me lutë me një ekip shumë të madhë, apo t'jesh ky që je sot, një këngëtar do tëtë që ke lonë nam? Është fështirë më përgjishën këtë pytje, sepse jënë të lidhur në ngusht njona me tjetër. Se i di që dhe futbolin e ki gogja për zemër. Po të fisha pas mundësi, nuk i doja sincerisht as njona me tjetërës. Mirë, po pas i vesh, se kom pas fatën atil, kështë që pelokit dytën dhe me thonë këtu ku jam, nuk jam pishman, sepse i kum kalu shumë periuda dhe kësha do karjerën time ndoshta në tri faza, ato më të dhemë shumë, në kohë të okupimit, pastaj edhe filimin më sëpare, pastaj në kohë të okupimit edhe këto vite 90 aso kanë shku 20 pas luftës që kanë qenë, ka qatë shpet kanë shku, sa që po më do këtë dje kanë dohtë. Shumë e vërtet. Afrim, na sonte, sonte i kemi një surpriz për ty, të para se shku me surprizën, unë juftoj të qëndroni pran ekraneve tuaja, shkoj me pak marketing, e këthemi shumë shpejt, qëndroni me nështë. Falimderit për këtë atmosferë bajagit të zjartë, falimderojmë edhe publikun tonë këtu që po kryojnë një atmosferë madhështore. Është nder edhe knaci shumë e madhe që në këtë studio e kemi Bylbylin e Kosovës, një njeri që ka dhënë atë shumë për tregun muzikor, 68 vite karierë. Bylbyli i Kosovës pra këtu me neve, legenda e muzikës shqiptare, që ka dhënë gjithë shka për historinë e muzikës pra, gjithë shka nga vetja, edhe nga jeta e ti, atër i madhi, Baca Ismet Peja. Mirë se ke ardhë dhe një Eduard Rogiti shumë e madhe, knaci e madhe që kemi këtu në studio. Për mu është edhe më knaci, që unë gjinëm e në meshin e ansamblit yjet, me të sëtë kom kalu një 30 vitë më radhë.
në turnet të ndryshme në Gjermani, në Luxemburg, ka ma shkom qenë. E, për fat timin, këtë djallë jemi tretë, e sunë këte e shkujtë djallë timin tretë, sunë e kam 2 vjemë, të e kam tretë. I bacës i smetë, afrimuqishi. Edhe këtë e kom përmenë gjithmonë ku kom marë pjesë, ku kom kënu, në zdo koncert, në zdo vikend muzikor, unë kom thonë, unë kom 3 vjemë, 2 vegimin vjesarin, afrimuqishi në kom tretën, e konsideroj që djallë timin. Baza Ismet, ne jemi rrit me këngët e tua. Këngët e tua kanë më mbet edhe kanë lënë histori, kanë lënë gjurmë historinë e muzikës shqiptare. Afrimi, po besoj, ki rëndësi shumë të madhe te Afrimi, përderisa ty të ka ftu sot këtu, edhe me qenë pjesë, do me thone, emisionit ti, sepse po besoj që edhe Afrim Uqishit konsideron si një baba të dytë. Me qenë se 68 vite karirë nuk është pak. Është gogja shumë. Tregom fillimet e tua me Afrimin. A, se keni qenë qësë si matë lidhën atëherë. Edhe po besoj Afrimi ka qenë shumë i ri. A ka marë mësim prej teje? A i ke dhonë mësim si një njeri me eksperiencë që ke qenë, me një bagaj aqë të madhë dhe të pasur? Jo vetëm që ka marë mësim prej meje, po dhe këngë të cilat e interpretan në fahën e ismën për esë. Edhe fati madhës për mu që këngë të vjetra, të cilat nuk kanë më humë kur, Afrimi i këndonë si bilbyli. Ashtu po. Knaqësi për Afrimin. Çfarë komplimenti, wow. Për pos, Afrim Uqishit që kom këto afer, unë e du të përshëndes edhe ansamblin Yjet në kryj me njështën Afrim Matudin. Një duar përpite shumë e madhe për grupin Yjet. Për ndyshe, nuk është pak. Sa kom kalu, më tonë të drejten, për me jetën time, bukur një kod gjatë, kom kalu me ansamblin Yjet, kom pas qasën prej Hajdardushit, që orkestrë i fillimit që ka qenë me Ismet Pesh, mandej ka nërë Yjet, mandej në ka nërë Dasmur të Gjelanit, njën këta të Gjavit Sadikut, të kështë që më gjithë këngëtarët, kom pas dëshirë të gjithëve, mi umësu këngë të vjetra, se këngë të vjetra nuk duhet më arru, edhe pse... As nuk do të arruen kur, po besoj edhe. Nuk do të arruen kur, se edhe rinia e sotit i donë këngë të vjetra. Shumë e vërtet. Robi Shplakër të gjenë mosha, Robi Shplakër të gjenë mosha. Shumë e vërtet. Të e në kanë, të cila ka fitohen. E mune për atë edhe për atë të afrimit, edhe të afrimit maturës e të orkesit të jetë unë e sot ko marë këtu, se për të ryshe për tëmë të drejten në këtë mosh, për mu është bukur fështirë. Po, e kuptushme. E kuptushme, shqyqyrë që të kemi, edhe gëzojme kohës që jetojmë që jetim të zemë. Në siguri. Kështu që Afrimit dhe njëherë, personalisht i dërshoj jetë një gjatë, këtine, familjës këtine, e shala i ka me një mërë vlatë, dhe ata që vinë mas tine, e të shikojnë famën edhe Afrim Uqishi, për ndryshe i ka ga i shmën pëhesh, që më pas qenë mëndër të djali imi. E, tu po du mu nalë pak, se është e hera dy që po përsëritët puna djallit. Po du me ndëgju një meselje për teje, Baca Ismet, kur keni qenë bashkë dhe të pëtë, mu qenë më si rrëndoj. Afrim Uqishi në këmë kanë dhejtë, ku ka knu, nuk ka pas nevoj, ku është në shti dorën gjepë, po është të rëgu dhe në herë, është të rëgu solidarë, edhe krejtë shpenzimin të ka pagu, edhe kom tonë ku e djallë jam, së në këngo më nërrojnë. Me të reguat në sirën e parë tre të sa vite dhe unë më ansamblin Yjet edhe më Afrim Uqishin më ndenë më avonë në Shumilat e Gjakovës, këndojmë e Nulqin, gjatë vikendëve pushime verore. Edhe unë më Afrimin të kënu, unë e po paraqes Afrimin, thashë unë kom 2 djemë, vegimin dhe vesarin, djali imin të tretë është Afrim Uqishi. Ata fillu në tonë me kishë. Sepse nëjna dhe baba Afrimit që ndrojshin aty të të të. Fillu në dhe kishë me kishë, unë pëtonë shak heni, tha Afrimi e ka dhe nërën në babën këto përzërën sotën në këtë restoranë. Mo, unë edhe më njërën, ma se i marom një më farë muzike, zbrita prej shkenës, shkova dhe drejtën tavolinë në babës, atë nërën tine. Me ju kërku falje do të të. Kur që ishë me ju kërku falje, për më ju të rëgu një rast që unë Afrimin
e shmojnë që djemë të mishë e vegimin e veçarën. Këtu që më shashenë për të madhe që unë e thëmë afrimin e kom gjallë të imin. Afrim, të regovë në sa kemë su, sa ka qenë përkraja e madhe e bacësismet në vitet e tua, në fillimin e viteve tua të karierës, kur ke fillu do të tëtë me këndu, sepse gjëse i ki 33 vjetë karierë në muzikën shqiptare do tëtë. Unë më spore, jam jarë zakonisht i emocionum, më spore edhe shumë i privilegjum, sepse kom pas fatin që ta një përsa ofërmi në bacësismet, edhe gjithë shkollën e këngëve Shqipe e kom su pikrisht për bacësismet. Edhe do të jem unë dhe kolekte mi falenderuës gjatë gjithë jetës, sepse kam e kalu ndoshta edhe një shekull, edhe nuk do të kemi një Ismet Pej, i cili në ka dhuru jarë zakoni shumë, edhe unë është shpesh herë e them që është Universiteti i këngëve Shqipe. Kështë që unë ja kom dhonë atë epitet edhe besoj që do të më përkrajnë gjithë sepse s'kom gabu, sepse dirë është mujmë me unë burë, me këngë që na i kalon edhe ne po kryohemi edhe shpesoj që edhe gjeneratat që do të vinë pas nesh të trasojnë rrugën edhe këngë që na i kalon bacajsmet. Mirë po unë e prapë me këto për thonë që bacajsmet halë është i fort edhe dharë zote edhe i shindhje tjera tjetë me neve në skene dhe të nadhëroj edhe ma shumë për këngë shqipë. Do zote, inshallah. Bacajsmet, s'po dojmë e t'lutë shumë, falimderit që ke gjithë kohën me na u bashku sot, edhe sigurisht për hatër të Afrim Muqicit, po besoj është privilegjë dhe për Afrim Muqicin që një njeri si Bacajsmet Peja, edhe me thonë që gjitha kongët do të thëtë mas mirti i këndon Afrimim, po besoj që është kogjak në atësi e madhe edhe no komento kjo. Gjenta kjo është dhërota i ma e madhe. Bacajsmet, skema për ty, e di që i fort dhe mundësh akoma më shumë, sa dush ka në këti, atërë po të fëtujmë edhe me kalë atmosferën si që vetë din Ismet Peja.
Faleminderit publikut gjithsesi për këtë atmosferë që po na duroni sonte. Po na rrëftoni pa mas. E cega dhe më herët që protagonisti dhe ylli i sëndëm në Sing My Song është Afrim Uçiqi. Afrim Uçiqi t'ja kemi bën një surpriz pasi që kemi mbledhë gjithë kolegët e ti, në fakt, gjithë kolegët jo, po shumicën për tyre, cilët kanë shprejt dëshirë dhe t'ja këndojnë këngët e Afrimet. Afrim, që shpë do këtë surpriza, këtu e kemi Violetën, Ymerin, Nusretin, Linditën, Albanin. Sinqerisht është një nderë shumë e madhe për mua dhe unë i falenderoj shumë. Edhe këta, edhe ata që sot s'kam pasur mundësi të jenë këtu, sepse unë kam shumë kolegë qysh edhe këta më kanë mundësi sigurisht edhe ata tjetë, po është një kënaqësi dhe një nderë jashtëzakonisht e madhe dhe ju kthejmë shumë të mirë të gjithëve. Gjithë këta mysafirë do ta këndojnë kanikon këtonën edhe mandej aman në versionin e tyre, sigurisht, se tash nuk mundem më bo krejt Afrim Uçiqi, apo? Ja, ja, edhe se ne Afrim Uçiqi e ka Kosova, Shqiptaria. Para se me fillu me këndu, unë e kisha pas shef, pri se cilit nga një meselje me tregu qoft ajo tragedi, qoft komedi, qoft me Afrimin, përjetimet e juja, nështa krejt në fillim të karierës të Afrimit, sepse këto të fundit nështa dhe s'po jeni shumë bashkë, po menoj, ma irët këni qikë pak matë bashkume dhe normal të ashkandru edhe pak fryma e muzikës shqiptare, nëse po pajtoni me mu. Me të regu Nusreti, ku a mjetë me të regu se Nusreti këtë ditë që kalëzën. Dhe na kjerë në diçka, po Nusreti ma shumë, ku a që më përgjën. Kusht do me marë fjallin lirisht, na të bu mu apet. Mirë, taj meri, pak ma... Me agjin pak ma vjetë. Ajë, bjene dhe mu me pak me agjin. Po, është të vërtetë, se në fillim edhe me mosh. Pak ma vjetër se Afrimi pa ta fillu dhe s'ken isha pak ma herët. Edhe Afrimi në atë kohë, kërë pëtë që në Afrimi në atë kohë që e ki Nusretin dhe i ke kënë vlog. Në fillim karierës. Për mua fillim ma shpejt, a për me njoftë opinioni për... Me një, pak se në atë kohë isha pak ma aktiv unë. Edhe ma vonë, kërë filloj me kënu me hi të amon, si këngëtar mirë, e pëtë që në dhe të ishin... E Nusretin që e ki djallë të migjës. E tash kërë u bo maj mirë, maj fort edhe këngëtar, maj respektu me dhe maj fort, tash kërë për vetin, ku shëri? Qysh pëllom, a vërë? Qysh pëllom, a vërë? Bravo! A prend, të du me pyta, është dhe vërtet që kjo? A është dhe vërtet që ku shëri shëtë dhe me ka? Ski nevoj, ishë me pyta, që kjo është dhe vërtet, kem edhe një të shmetar të shpia. E kom të shpia, Merita, po ka tak. Po se Merita, se edhe një meselë, se dy meselë si shpejt. Se erdo dhe të shpia një herë dhe ma boni, tha në sretë, tha jo marë, tha po me dve, një tha Merita, sta qitë ne ka një kafe, Merit, po me një herë. Edhe të najtu në isha shtritë në shpia, tha për vetë, po jo marë, tha me të pyti, shka, tha është folja, frim, shka, tha, veç me më të regu drejtë, tha është folja, frim, shka, va ma drejtë, folja, tha, parë zotën, tha, apo ta përzi në emrin ty në herë, apo të thirën, tha, Afrim njerëzit, tha është po, Afrim, po mërë pëse, tu najtë edhe një kohë, tha, e ma si më kalzove drejtë, ka njerë edhe mu, ka pak më abojnë në sretë të tjerë. Në sretë, për nuk ka livit dhe s'po të regojnë masanëri se ma bunë edhe një pyëtje, tha, e që shpenin vetën, tha, kur po të thojnë, tha, Afrim. Shfar problemi, që shpenin, tha, vetën, ashtë, ja, mjerë, ashtë, si me thonë, na, thonë, mjerë. Afrim, një shala, se ka të dhe këtë. Nëse edhe në resh ka pak, po, mjerë, që të të... Mjerë, që të të kundin, me, ka, që të të kundin, me. Ma ka pak, po, esenca, ashtë që ajo. Nëse s'kohë shumë para pak minuta, shumë pra paskendi, ku shumë pyti, pa e qka janë këta dynë me zveti. Ta shvëllohet njëre di vlasni, da një djetë mitës, ta shëshere. Da një kushiri, e kërëta. Një në motra muqisi, e në. Violeta? U në tëmë baba. U tëmë baba i tëngës. Këpëtu baba i këngës, në fakt, baca Ismet Mahirë të gjallja. Une e kam kështu dhe sare, flasim telefonë, e baba ku je? E kemi një fore në bashkë, është knatësi bashkëpunimi me Afrimin, kam bashkëpunu mbi 6 vite bashkë, do me thonë po, nuk do me thonë që ka stagnu bashkëpunimi, po pak ma rogë, knatësi bashkëpunimi me Afrimin, me grupin njëjet, si keni arrit, Violeta, me mbajtë gjithë këtë shoqëri edhe pas kaqë shumë vite është na po flasim, sepse jo jeni ata cilët ne jemi rritë me këngët e juja, akoma në për mendje i kemi do të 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 dhe... Po kërë shoqënia e shnosh edhe nuk ka gjeluzi, normal që e mbetë shoqënia e shoqëni, edhe është e mira që une kam su shumë këngë dë vjetra prej Afrimit, do me thonë kërë kemi pas bashkëpunimet, më i me thonë që
e pëlqej shumë guximin e afrimit në skenë. Edhe mos me ditë kongën, asnjëherë s'e ka kthyr dikon që ka dashur një kongë, më thonë jo se di, ka boja ka boja ka plusu dëshirën. Moj me thonë lirisht që tash veproj njëjt, jo shumë i qenë raste, po moj me thonë që veproj njëjt si afrimin skenë, duke falenderu afrimit, gjana që ka bo dhe që mi ka mësu. Me nderi shumë, për me rizurin duar profitje. Afrimin e kemi shtisin mes, edhe po më duke të ka fillu pak, pak mundin, ciklete, gjithë këto komplimente, gjithë këto, aj, i din, se i vetishu për gjithë këto, po po më duke të pak si... Jo, as pak, jo, sincerisht, jam edhe i nderum, për një kosisht edhe i emocionum, si më në thashe dhe në fillim të emisionit që është knatësit, kesh kolekt mrekullueshëm ofër vetës, sepse ka ndryshu epoka, do më thonë, kemi kalu nga një epok e organizimit në mbrëmi edhe programeve të këtila, në një ambient që farë e me tash se thash për shkak të kushteve që kemi pasë për para, që kemi pasë objekte, tash është pak më ndryshe, edhe kështë që kemi mundësi të i tregojmë lerat se cili për se cilin, edhe është mirë sepse e mësu publiku dalim ashtu të rrim statik, si kur me qenë statista apo robota, kështë që jemi këta që jemi edhe ata në njojnë, kështë që farë e me njëtër e për ditëshme. Shumë e vërtet. I merë Bajramit, po besoj ke posë. Ke posë edhe edhe. Une jëmë pak më ndryshe, afrime ka familjarë, kam posë, dhe më thonë, jënë taku edhe në familje edhe kanë lecë bashkë, po këm një historime afrime pak më ndryshe. Une si i rinë në hapat e muzikës, kam qenë bateres bubnjarë, që i kanë thonë të na. Atë kohë, kur fillum, kemi qenë një grupë, i formum, shumica kanë qenë po dujeves, e patëm fatin afrime si këngëtare i ri me hapat e parë me bo muzikë me ne. Isha shumë i ri, për afrime ishe ri, edhe fillum si grupë. Në atë kohë, afrime hapat e parë të muzikës me ne. Unë e baterist. Ta është pëdalë të pjesë e dytë, afrime shpejt e murë vetën, shpejt filloj se ishë një farë thjeshtë me thonë djali vendost, edhe i lezetë shumë ka qenë si fëmijë, edhe që Violeta tha shumë mirë se ka prish kërkujtë. Du me cek një rast me një darsëm, ishëm të restoran kohë në Prishtinë, se dëpërtum, në gjilane shumë të reva, vullin ja ka thonë një sreti, dhe më thonë, masane jo dadushi që sot, besoj që dhe t'ja shkune atë kongë, edhe me klasin matë madhe, dhe ishëm në shtafrimi ka arru, të restoran kohë, unë isha bateris, po isha eri në formë, si djali eri, tash pak në qef vetëm, edhe shkova në gjysë ditës mi montu baterien aty, po isha me një majit s'kimon. Pa fillu darsën, isha ora 4 edhe rast, si shtë vjen kë. Edhe unë i montova baterien edhe me dalë shpia, afer me shku mundru, mu vesh për darsën, edhe kë kur unë patë e dera, tha, qështu i ardha, thash qështu të e? Me qitë majit s'kimon. Një, po thash qështu i mardha, din, thash, këmë thak, me mendimin për darsën, a unë me mendime që më dhe të shtjarë, që shtu e martha, shpi më ndoja, ato pi bëj gati edhe përshkej për ndrona. Që shtu e artë, ashtë po, me dhe dhe shtu e më, që shtu më ndarësëm, më thash ora 4, ndarësëm e në 7, si rast, me ka përshkej, jë thash kishe artë, që shtu me po muzikë, jo, më shpje, thash, ko me shku më ka ku edhe pak, ka më dhe sanë e tjera shumë avrimi, po, për një krasi, e këto shumë sene tjera, së po ishë balos për shakë televizionit të? Po, dhe shumë sene tjera, unë mas në po, gjithë mund këmë pasë më bështetje, kemi pasë një bashkëpunim të knasë shumë, gjatë që i fletë këmë shumë potpurije, këngë bashkë që kemi kënu me afrimin, e së shmëjë si këngëtar, edhe tjetra të ju falendëru zotit, edhe kjo dhe unë e ka majtë që sa vite, se është pak punë mundimshme. E me mojtë punën që shëbojmë na, life është shumë problematike për Zotin, se për atë rastin që të afrimi me playback, a kështë është ajo shumë e letë, a puna jo në të vërtet është. Për atë arsye jeni ftuar të gjithë do të thotë që mundi ne edhe ja dimi në live. Sepse ka gjatë problem është ti vetë sot. Gjithë bashkë shoh. Kolege me kënaqësi. Shumë faleminderit. Lindita Selime. E unë e kam një hall kur kam bashkëpunime me afrimin. Shkojmë në kësta të afrim, pregatitu. Si të kjera, atë më një, si vesë një halë pasme. Një për e ceko, atër shkojmë studio për me këndu, edhe përfundojmë të folë për futbol. Kjo la ndonë që të bërë. Për Barcelonën, se... Po, e ditë. Barcelona ekipi preferë. E ditë që është...
Po bashkëshorti, vlerimi, dhe si të bëjmë afrimin të dytë bashkë, atëherë ma nuk flitet kurgjë tjetër, përveç Barcelonës, kështu që edhe unë s'po kam, se si ndryshe edhe unë jam një fanse. Po. Kështu që unë me shako e thëmë gjithmonë që kanë këtona mas ne, po dalin top form, se të dojnë në stop për futbol, për top. Jo, sinqerisht dhe thashe dhe pak me shako, për ndryshe është nderi madhë, s'pari ta kemi me kafrimin, mas ne dhe kolegë, si gjithë këta kolegë, që shë përmendën edhe ma herët, ju rej shëndet, gjithat mirat. Edhe për mu, për mduke të në lëndita, jemi me mosh pak matrisët, kështu meselën nuk mundë me tregu shumë. Një një kombinim, kështu. Me gjithat është knaqësi që sot jam mesin e këtyre yjeve që kanë dhënë kontribut shumë të madhë në muzikën populore, së do mos, jemi e the dhe Violeta, unë kom pas fatin që natyrisht edhe prej Nustredit, edhe prej Merit, kom su shumë, mirë për mbesh anti prej afrimit, kom marë shumë gjana, së do mos në organizimin e dasmës, në ato përgjësi që ka i duhet një dasme. Se si që di më afrimi është sinonimi dasmë, si të mendojsh dasmë, do të me mendu afrimi. Shkoj mendja me njerë të afrimu qizja. Por e kom pas edhe në dasmë në time, vlogë tim, kështu që është nasi që sot jam mesin e tyre. I urej shëndet, i shola na nasjel edhe shumë hite në tarmen. Shola bashkë. Në rovë shumë vjetë. Bashkë me dhe. Jetë shumë gjatë, se ki që kam jetë në halë publikët, Kosovarë edhe Shqiptarë gjithë andej. Në sretë që ta NATO, tenë kë muzikës është. Në këllësionës, qash i Romë, e tha i mere, e tha në gjithë kolegët dhe kolegët tjera, sa që për në me dhëtë me pas një përkushtim tjerë zakonëshëm, e unë gjithë monë kërë më pysin, në thëmë, vëse e këmë njësë. Kështë që se kom njëtë me u plaka, se kom njëtë me milion në shumë ambasë në grejtë, e në shkusa në... Afrimi nuk e ka njëtë në plakë, ja asë njërë. Atër, unë poftoj në skenë qëtash, Violeta Kajtazin me një këngë të afrim muqicit. Violeta, skena për ty... Në klaci. Kale. Falemderit shumë. A, bidu. Ka ka gurbeqari mëjnan, se cili që kemi jetu në shtetet europiane, dim që ka qenë një ndërkëng që nga ka lënë kështu, pak pika shto që me thonë, edhe nga ka plagu zemrën në atë ko. Është Leona Bejiteve të mija, që Violeta e ka këmë super, sepse ka punu shumë e neve dhe kemi këndu dhe shumë herë bashkë, kështë që
edhe Violeta është hala shikerele, më ndoj që kam e knu edhe ma mirë e ma mirë në talë. Për kësaj shumë. E tani, e kemi jo vlaun, jo djallin e agjës, po kusherinin e afri Muqicit, Nusret Muqici, Nusret, kjena për ti. Nusret Muqici, qëka do të thotë kjo këngë për ty? Afrim Spari edhe pas taj Nusret. Është një sen e mirë që Violeta këndoj një këngë timën. Nusreti mirë bone që e kënoj për një shpati, sepse është kënga me cilën Nusreti ka bori atë në atëku famë shumë të madhe, edhe kështë që ka qenë në atëku që unë e majeri se Nusreti, një inspirim për mu kështë që më ka nëru që ka kënojtë këngë shumë. Performancën e Nusretit, apo do më nëjtë një të tëllë ahit? Nuk kom koment hano, ka më mësu se hano së është një të shpo. Për një është në ahit. Nusret pas ke ko hano, më mësu si pas afrimit. Kjo është kompliment se, do më tonë nuk e plak hala mundesh. Kështë që ki ko më mësu. Për kënë jetë u forti, ato është. Alban, skena për ty, qita është e shohem cilën kongë e ke zhjetë të afrim Muqicit. Jeta ime qenë bavlera, po të presik qenë trivera,
që t'i lejra po të pres, e qa ka më t'i shes. Do t'a shes unë dhe orën, hajde shikoje ma dorën. Do t'a shes top dhe shvi, veç t'i falë ma dashuri. Që t'i vera o të pres, e qa ka për t'i shes. Do t'a shes unë dhe orën, hajde shikoje ma dorën. Do t'a shes në kohë dhe shpi, veç t'i falë ma dashuri. Të jashtëzakonshme që po krijohet këtu në studion e Sing My Song. Faleminderit edhe njëherë publikut që po e krijon një atmosferë madhështore dhe po na shton mundi definitivisht superior sonte. Edhe si do qoftë, një falendrim shkon edhe për yllin tonë sonte të mbrëmjes, se kemi Afrim Muçiqin. Alban, skena ke perfekt edhe konga, po të pres qik që tri vera. Afrim, çka thot kjo kong për ty? Çka do me thon kjo kong? Gjithashtu edhe një respekt shumë i madh, edhe një nderim për mua dhe për Albanit, që një këngëtare i cili është më i rrjedhë me moshë edhe me karrierë. Shumë super sepse po është. Edhe me bindin atje me grupin yje, domethënë nuk pat ndaj telashe, po faktikisht për 2-3 minuta, sepse këto duhet ta dinë gjithë se me asnjënin pe kolegëve deri këtu asnjë provë nuk është bërë. Kjo është shumë e rëndësishme ta dinë gjithë se nuk kemi bërë prova, nuk kemi shkuar me u bomënoj. Mirë kishte me qenë. Kjo është një respekt edhe një durdrokitje të madhe për grupin e tyre. Orkestrën e kemi harruar, e kemi harruar po tuizë. Punën më të madhe kam bërë të tëra. Edhe Albani, edhe Violeta, edhe Nostreti, edhe gjithë tjetë nuk e besoj që kanë me pas telashe, sepse janë profesionistë të vërtetë, edhe nuk e kanë problem skenën, kështu që ne progresoj edhe Albani. Bravo. Është koha me dëgju tash Ymer Bajrami me nëndiz skenën atje me një kong të Afrim Muçiqit. Ymer, skena për ti. Të ka i du Oh, ju afrova Dhe pyta Emnin si e ka Me nga dalma Duzë qeshi Oh, da dush da Duzë e më ta Da, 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 da Oj, da dush Ti më vore se mre brush Da, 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 da Oj, da dush O sigur un stă t-o gărcuș Da, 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 oi da duș Firima bone se-mi rebruș Da, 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 oi da duș O sigur un stă t-o gărcuș Me kanduve
për dashninere A fu valçvar që frej me jet e min se smadhe Ju afrova dhe pyta e mnin si e ka Me gadar ma buzë qeshi O da dush da duse ma ta Da, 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 oj, da, rus I ma bone zemre mruç Da, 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 oj, da, duş O si kur us të të kërkuş Da, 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 oj, da, rus I ma bone zemre mruç Da, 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 oj, da, duş O si kur us të të Dadushi po mduket po... Dada, oj, dadush! Ti ma pone zemrë në zgash! Dada, dada, oj, dadush! O si afrimi sa në kërgush! Po mduket kjo konga si në të që ka identifiku dy syshe dhe dhe... Një ndërkongat, e shkallat. E ka morë nështë, jë nështë apo kongën, një në pikongëve matë mirat mijat, edhe ka... e ka interpretur në mënyrë të shkëllqyër, gjithashtu edhe Emeri ka orë pej makines drejtë dhe mbinë një provë dhe ka kry, kështu që e përgëzoj edhe për interpretimin, menoj që nuk ka posë në ajtelashe se është një kongë me cilën ma kanë shvizu kretë kolegët dhe kolegët me vite e vite, e kanë shtirë mirë, kështu që edhe në rritë gjelata gjelata. Po materiali mirë, sa një po knohët, po shtirë dhe. Po knohët. Unë i Kisha më ndërlirë të kjo kongë, da dush se kjo ka qenë, jo hit po mega hit, i viteve 92. Edhe më kujtohet që shumë gazetarët patën shkruar mënyrë provokative me qëllim që aferimi mështë, janë adresuar shumë kritika në mënd të aferimit për këtë kongë, të me ndohë se jo kongë, kjo është shumë të kjo diqka. Mirë po, asë një herën, asë një gazetarë nuk e ka shkruar në atë kohë për deri sa e më shku dhe kanë trokitë në derën e tynë dhe i kom thonë, pse kritikohet kongëtari, i cili këj profesionin e ka kongëtar. Sigurisht. Mirë, për pëse nuk kritikohen profesionista që e kanë bo këtë kongë? Kompozitori edhe tekst shruci. Apo nga pregona feme që i jemi të kompozitori edhe... Kompozitori kësaj kongë është profesori Valton Beqiri. Tekstin me sa dje ka shru i Lisha Qiri. Dërsa kretë kritika të kanë gjua frimit. S'kanë shku të i Lirë Shaqiri, përshka tekstit. S'kanë po samë në tërë valtoa sa Lirë kështë që. Me marë informacion. E për fund, e kime edhe një kongë për ty, do të që kom më këndu nga Lendita Selime. Lendita, s'kena për ty. Ti si gjeti shmën, i gëngën
Reza Bukseja në sonte, falimderit, falimderit edhe publikut. Atëherë afrem, që a du dokë Linda? Linda dhe është njëna për kolegeve të mija të respektuara, që më kanë deru sonde që ka halë këtu, dhe kemi pas bashkëpunime dhe viteve të mërshme. Kështë që edhe kjo që ka pas probleme, kanë du njënën për hiteve të mija, kështë që e përgëzaj edhe për performancën, sepse pat kongë me një kodash tjetër e kemi bo edhe për festat e fund vitit për emisionet, po mëna edhe videokasetat të dedikura për vitin e një, kështë që Linda, falimderit shumë, edhe suksesin të alë. Falimderit, Linda. Falimderit edhe gjithë kolegve të Afremuqicit, që ishin sonte me ne këtu edhe na dhurun një spektakl madhështor sonte, edhe po besoj të gjithë jemi arë këtu, pasi që këngët hitit të Afremuqicit do të mbeten për gjithmonë mendjet tona edhe në zemra tona. Afrem, për fundun e të ftoj edhe një herë në skenë, edhe me nasil arktim pa mas. Ti e një. Se mbulo dhe unë jo si ka nga marësia Prinu shtan nga nga bërina Se suni linda suni a njëri tjetri ti dhe në besër Dhe ta sufri O ta be martese në dhe E do marësifte E do marësifte Ndo talo për gjam Jama në sokë Yeah.
Faleminderit. Faleminderit për sonte, faleminderit edhe orkestrës grupi yje. Kjo ishte e gjitha për sonte në Sing My Song. Të dashur shikues, ne shihemi javën që vjen deri atëherë, mirëmbëjes. Faleminderit. Faleminderit shumë.